Para se të filloj me videon, do juftoja të abonoheshit në kanalin ton Thënie për jetën dhe të klikoni si për ziles për të marrë njoftimet e videove tona më të reja. Faleminderit! Ti më thuaj grupin e gjakut, unë do të them çfarë karakteristike dhe të veçantë ke. Katër grupet e gjakut, A, B, A, B dhe 0, mund të flasin shumë për jetën e një individi. Në disa vende është diçka e përhapur që njerëzit të përcaktojnë personalitetin e dikujt. Si që besohet në Japoni, personat me grupin A të gjakut janë të ndjeshëm, perfekcionist dhe lojtar të mirë, të cilët mund t'jenë edhe tepër ambicios. Personat të cilët i përkasin grupit 0 të gjakut janë kureshtar dhe bujar, por edhe kokfort. Personat me grupin AB janë misterios dhe të paparashikueshëm, ndërsa ata të grupit B gëzohen edhe me egot e tyre. Por çfarë do të thot grupi i gjakut për personalitetin dhe karakteristikat tuaja? Të gjitha këto dhe shumë të tjera do t'i zbuloni në këtë video. Mjafton që ta dëgjoni atë deri në fund në mënyrë që të kuptoni të gjithë personalitetin tuaj. Grupi 0. Nëse grupi juaj i gjakut është 0, atëherë duhet të dini se u përkisni njerëzve që janë shumë të shoqërueshëm, gjithmonë të rrethuar nga shoqëria, të komunikueshëm dhe pa komplekse. Jeni krijues dhe ju pëlqeni të jeni në qendër të vëmendjes. Dadhoheni për përshtypjen e mirë që krijohet në takimet e para, edhe nëse jeni femër. Atëherë burrat ju konsiderojnë më shumë të rrejtëse. Pavarësisht se nuk bëni pjesë në standardet e klasit të bukurisë, nga ana tjetër, jeni mjaft të organizuar dhe kokfort për të arritur çdo herë aty ku keni synuar. Jeni një lider i lindur. Në dashuri përshtateni me grupin 0, AB. Për sa i përket karrierës, politika, marrëdhëniet publike ose sporti, janë në fushat tuaja më të përshtatshme. Grupi i gjakut mund të tregojë shumë. Njerëzit që kanë aktualisht grupin 0 të gjakut kanë karakteristika të mira shëndetësore, por edhe personale. Këta njerëz kanë aftësi të mëdha në fokus, produktivitet, aftësi drejtuese, janë shumë aktiv dhe kanë shumë fuqi më shumë se çdo grup tjetër i gjakut. Në kulturën japoneze, ky grup i gjakut lidhet me disa lloje të personalitetit, si njerëz të përkushtuar, të organizuar, të fokusuar, të përgjithshëm dhe shumë praktik. Shëndeti këtyre personave me grupin 0 ka më shumë rrezikshmëri të vuajë nga ulçrat dhe çrregullimet e tiroides. Kanë aciditet të lartë të stomakut në krahasim me grupet e tjera dhe paksa gjithmonë të irrituar. Prandaj këta persona rekomandohet që të hanë ushqime në tavolinë, nga dalë dhe të përtypen mirë. Alkoli dhe kafeina nuk janë të mira për këtë grup të gjakut, pasi ulin nivelin adrenalinës. Rekomandohet që këta persona të bëjnë më shumë ushtrime, shtërvitje dhe mundohet të shmangin stresin në mënyrë që të shmangin këto veçori negative. Karakteristikat e grupit A të gjakut. Nëse grupi juaj i gjakut është A, ka mundësi të jetë një tip i qetë dhe sipërfaqësor, por në fakt jeni plot me ankthe dhe shqetësime. Jeni intervenor me një mendje logjike. Jeni një person serioz i cili mban premtimet dhe punon me ndershmëri. Pavarësisht se nuk ju pëlqen të flisni për veten, jeni të gatshëm të dëgjoni problemet e të tjerëve. Jeni tipi romantik dhe shpeshherë gjeni strehë në një botë virtuale ku realiteti ju mërzit. Në dashuri përshtateni me grupin A dhe AB. Në karrierë jeni shumë të përshtatshëm si natyra dhe punët që ju lidhen me shifrat dhe libra në përgjithësi ju përshtatet më mirë ju. Evito sa më shumë produktet me origjinë shtazore si mishin, qumshtin e lopës dhe vezët. Nuk janë edhe aq të duhur për organizmin tuaj. Gjithsesi, mos u bazo në dietë vetëm me produkte bimore. Ka gjithsesi nevojë për proteina dhe për të rekomandohet peshqit pa dhjam. Të rekomanduara nga mishi janë pulat, filetot e gjelit të detit. Gjithashtu, ju mund të konsumoni rosto, patate, qinq dhe thëdhëzën. Zgjidhni mishrat e bardhë por mos e teproni me sasinë e tyre. Kujtohu gjithmonë se stomaku me zit tret këto ushqime. Ashtu te peshku rekomandohet merluci, sardelet, skumbria dhe trofta. Mund të hani vezë, megjithatë është më mirë që mos konsumoni më shumë se 5 kokra në javë. Nga vajrat e rekomanduara është vaji ullirit, vaji lirit, i susamit, i luledjedhjet dhe i bajames.
Manduara nga ushime me bazë bimore janë fasulet e kuqe, thjerzat, fasulet e bardha, gjithashtu nga drithrat janë krundet dhe çdo produkt gruri. Nga perimet patogjani, lakra, gjithashtu dhe udhin të zi. Grupi B i gjaku. Femrat që i përkasin këtij grupi janë shumë ambicioze dhe nuk keqin dorë asnjëherë nga ajo që duan. Janë ekstrovert, pushtues dhe gëzojnë një intuitje zakonshme për t'i lexuar të tjerët që me shikimin e parë. Janë gjithashtu psikolog të lindur. Nëse i përkisni këtij grupi të gjakut, jeni krejt të fiksuar, ajsa ta arrini të bëni nervoz të tjerët. Jeni optimist, i fort ose e fort. Pika juaj e dobët metet impulsiviteti. Në dashuri përshtateni me grupin A ose AB, në karierë të përshtatshme për ju, për fusha që kërkoni, janë ato të kreativitetit, të kuzhinës, të grimit, të flokëve, ose të gazetaris. Njerëzit me grupin gjakut B janë njerëz të balancuar. Këta persona mendojnë të krijojnë një balanc të mirë në jetën e tyre, nëse dëshirojnë të shkojnë në ekstremitete, nëse shohin vështirësi. Por të gjeni një mënyrë të mirë për ta zgjedhur është më e mira. Janë ambicios. Ata janë ambicios, por në kuptimin e mirë të saj. Ambicia që ata kanë, i ndihmon ata për të ecur në jetë drejt realizimit të gjërave që duan më shumë. Personat ndjekin ëndrat e tyre dhe në shumicën e rasteve i bëjnë ato realitet. Janë të mirë kuptueshëm. Ekspertët thonë se njerëzit me grupin B pozitiv janë të mirë kuptueshëm se të tjerët. Ata nuk krijojnë lehtë konflikte, pasi e respektojnë mendimin e tjetrit. Janë miq të më të mirë. Ekspertët thonë faktin se këta persona janë miq të më të mirë. Ata sakrifikojnë për miq të ngushtë dhe nuk i trajtojnë. Njerëzit me grupin B konsiderohen si miq të më të mirë. Njerëzit që përkasin këtij grupi gjaku nuk vendosin lehtë për të marrë mendimet e martesës. Ata janë skeptik dhe duan kohë derisa të binden për diçka që të bëjnë. Por cilat janë karakteristikat e grupit gjakut AB? Nëse i përkisni grupit të gjakut AB, atëherë mund të keni një personalitet të dyfisht, i cili përmbledh karakteristikat e grupit A dhe B. Ndonjëherë jeni në strukturë, herë tjetër më të guximshëm. Njëherë të kompleksuar, erën tjetër më të sigurt në vetvete. Zakonisht personaliteti juaj del në sipërfaqe me ose pa dëshirën tuaj. Nuk ju pëlqejnë etiketimet, uniformat dhe shkoni shumë më mirë me të tjerë. Personat me këtë grup gjaku janë të besueshëm dhe para pëlqejnë të ndihmojnë të tjerën. Kanë durim, janë inteligent dhe të fokusuar në planet e tyre. Në dashuri përshtateni me çdo grup gjaku tjetër. Me karierën, mund t'jeni mësues dhe të punoni në fusha të shitjeve, asistent social ose edhe në avokati. Grupi AB është ndër grupet më të rralla të gjakut dhe shihet biologjikisht si i ndërlikuar. Nuk shkon me asnjë nga kategoritë të tjera. Agjentët grupit AB bëjnë që herët që të ngjajnë me grupin B dhe herët të ngjajnë me grupin B. Dhe herë shihen si një kombinim hibrid. Kjo shumësi i karakteristikave mund jetë pozitive ose negative në përputhje me situatat. Kështu që dieta e grupit AB kërkon një njohje të kujdesshme të katalogut të ushqimeve dhe të njohjes me dietën e grupit A dhe B dhe të kuptuarit mirë të parametrave të dietës së tij. Grupi AB pranon më shumë ushqimet me lektinat, që ndryshe nga grupet e tjera të gjakut, për AB në bëjnë mirë. Domatet janë një shembull i përkryer, nërse grupi A dhe B nuk i pranojnë lektinat e saj, pasi dëmtojnë aparatin e tretjes. Personat që kanë në grupin e gjakut janë shpesh më të gjallë dhe më të fort se grupet sedentare A. Por cilat janë dobësimi si pas grupit të gjakut sa i takon mbi peshës? Grupi A B shfaq tipare të dy grupeve A dhe B. Disa ere kjo mund të krijoj probleme. Për shembul, grupi A B ka pak acide në stomak, në kombinim me përshtatjen e grupit B ndaj mishrave. Në këto kushte të gjithë personat, ndonë se gjenetikisht janë të programuar që ta në mish, nuk kanë aciditetin e duhur në stomak për të përvecuar për bërjen e ti. Qka do të thotë se grupi AB duhet të kufizoj mishin dhe ta i sasi të kufizuara dhe ti, gjithmon të shoqëruara me perime. Prirjet e grupit B
shkaktojnë edhe të grupi AB të njëjtën reakcion të insulinës. Pasi ta dëgjonit këtë video, do juftoja t'i bënit like dhe ta shpërndanit atë në profilin tuaj në mënyrë që t'i informohen dhe miqtë e tu.